Brazil, tot respect, është një plagosën që një sëmdore edhe të moshë 20 vjetë. Dhe ko lëndime serioze, lëndime të në gjoks, në bark edhe në ekstremitete si për. Shiko, ato nuk jenë dhe tyre jo në imë. Qështë ato jenë pati për qoshtë e ligjore, policore. Jemi vetëm përgjesh për gjendje shëndetësore të sajtë, dhe me thonë, edhe gjendje për momentin për stabile, dhe mirë për lëndime ka serioze. Në 25 apo 6 kompitët mirë, dhe me thonë mirë për dhe 20-ave. Sa të ambulanse të ka shilë, edhe ka shilë në gjendje tronë, dhe me thonë, me gjendje, dhe me thonë, me parametra vital, dhe me thonë të ullët, tensioni i ullët, dhe me thonë mirë, po në përgjësi këtë gjendje stabile. Mundësia për mjë kështë gjendje është gjithmonë, dhe me thonë, se lëndimet jenë në pjesë të të rakësit apo të gjokësit, ku jenë në organet vitale, dhe me thonë të rëndosëna, edhe mundësit për një kështë gjendja është e lasë. Një, po për momentin është në përqilje, edhe në trajtim e sipër, shtë që ma vonë dhe nuk mund të themi se që parë mund të ndodhë, një, po për momentin është gjendja stabile, me parametra vital tani e në gjendja normale. E përsa plume e ka posna nuk e dim, dhe me thonë, dhe e dim që përshemë dhe ka 3 plagë, dhe me thonë, e sa plume atër është ekspertizë që i vendosë ato, nuk gjënë edhe dëmeni joni ajo.